Kur kujtë në gjykatën speciale nuk jeshtë par fytyra më shpesh se këti franceze. Nikola Giu, pritje për coli se cilin të akuzuar të prokurorist që u paracit në dhomat e specializuara në çfarëdo cilësie deri këtë të enjte. Gjyqtari procedurës paraprake i dha fund pozitës 6 vjeçare në gjykatën kosovare, me Selinë Hag me arsyetimin e angazhimit intensiv si gjyqtar në gjykatën penale ndërkombëtare, ku ishte pozicionuar në mars 2024. Dorheqja ja lehtësoi punën kryetares së specialis Ekaterina Trëndafilova, e cila po këtë të enjte vendosi ta hedhë poshtë si të pashqyrtueshme më kërkesën e mbrojtjes së Hashim Thaçit për ta shkarkuar apo zëvendësuar Gjiun. Luka Miseti që e dorëzoi një kërkesë të dytë të kësaj natyre, kur kuptoi se francezi po e shqyrton se a duhet të lëshohet urdhër arrest për kryeministrin e Izraelit Benjamin Netanyahu, ministrin e mbrojtjes së këtij shteti dhe tre lider të Hamasit për shkak të konfliktit në Gaza. Një kso kërkese ishte refuzuar në mars kur Nikola Giu ishte caktuar në tri panele paraprake në GNP, por ku duhej të punonte në kohë të plot tek pas 24 gushtit. Ish gjyqtari specialis që i zhvilloi plot 68 seanca prej paraqitjes së Sali Mustafës në shtator 2020, zëvendësohet nga një bashkëvendëse që po ashtu kishte punuar në gjykatën penale ndërkombëtare. Mario Rima Selu është gruaja së cilës imbetet të zhvilloi shkurt procedurën aktuale të Haxhishalës Ismet Batjarit e Sabit Januzit, me që gjykimi pritet të nisë brenda muajit, dhe atë të Isnikilajt kurdo që prokuroria e ngrit akt akuzën përfundimtare ndaj tij.